Lula e Grustame. Va via. Se da Lula do ti esci. Lascia tutto, ne hanno andato a utilità da Lula. Ora mi vi tiene a ridere. Te due a sono. E non gli unevi ulzano, ma se qua ci caiamo. Da figlie. Io haide putti per vecchi tra una figlia. Oppure ti pure. Io siamo pure. Che ce ne Lula do ishe? Adesso fare a Roma do ti esci? A io sta drona fili, po ti drona fili cui? I kërkujna, që e ma e kecja. Ja, solo. E ti që da lullë do t'jesh? Po, s'po di për s'jam qasë që ne farë një ohës i lullë, mi po, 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 shtu me emra. Po, që farë arome do t'kesh të lullës? Lullë, mirë i shahje. Përshëndetje. Pytja jone sotit është, nëse t'jesh i lullë, cëla lullë do t'jesh edhe që farë arome do t'kesh? Unë e kësha po shef me lonë me konë një lule e bardhë, si lule e lale, që shi thujnë aty në... Si djembrin. E që jose. Farë arome? Arome në trëndafilit që fësë një trëndafilit. Arome trëndafilit, lule e bardhë, oke. Trëndafilit bardhë. Oke. Për shëndetje, bardhë. Për shëndetje. Edhe pse jemo shumë, nëse ti pëtë mundësia mu ka një lule, qëla lule do t'ishtë? Vashka zotë në emna, nuk ja u dhisa dhe lule. Nuk e mi interesojnë. Gjulli, gjulli. Gjulli, dhejnë gjullave? Gjullave. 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 Po, si mbojnë këse... E të farë arome? Arome gjulli. Gjulli. Nuk e nëmë të të kje. Ja, ba, zemrën, ju rujtë zoti, u rime vitin e ri, kalom që që shumë asë mirti. Mesajë jëftë për vitin e ri. Qysh? Mesajë jëftë për vitin e ri. Qa ju kështë thonë njerëzë për vitin e ri? Sritë me konë më punësu, me konë shënosh. Në pësë me posë probleme. Ja, ma është në shëtonë, në maske. Ja, të mirë je bëllë, po. Ta, zemrët, trujtë zoti. Ishë Allah dhe një qënë vjetë tjera. Faleminderit. Nëse do ishi lule, cila lule do t'ishe dhe qëfar arome do t'kishe? Lule. Hithë e ashtë lule. Që të rejtë. Më t'kallë. Gjëllë. Qëfar lule do t'ishe te? Babi tha hithi, që një rej ju. Ti shkon babi hithi, a e kështë qaf? Po? Jo, në korë, se t'ki shka? Ves një ditë për shi në gjergjë. Ves për shi në gjergjë e kështë ka më gjove. Kanon i mirat, tonë. Si a jina për Kosova, e më fa se dhe nëse dhe i për të mundësia të mu ka një lule, cilla lule do t'ishi edhe qëfar arome do t'keni? O Allah. Nuk di. Zdini? Ja. Oke. Lule, cëla lule do t'ishe, edhe qëfar arome do t'kesh? Kjo i vjetë të dashër meq, se femna të sotit dojnë t'jen lule, bo, arome nuk e di. Cëla lule do t'ishe, edhe qëfar arome do t'kesh? Kjo i vjetë të dashër meq, se femna të sotit dojnë t'jen lule, bo, arome nuk e di. Me do t'kene? O, më kënë ngështu që dashti, për. Se? Ti i dojnë lule? I dojnë, i dojnë. Qëla lule të pëlqenë ma shumë që i dojnë më kënë t'ilu? Drëndafili. Ti drëndafili. Farë arome do t'kesh? Arime në ashtu. Do zemë, trujtë zoti. Kosova e infës edhe pytja jo nësot nëse t'jesh e lule, cëla lule do t'jesh edhe farë arome do t'kesh? Trëndafili bardh. Po? Arome për besë në përdi qarë. Arome në trëndafili t'koq. Po? E trujt zoti. Falirë në të. Edhe qëfar arome do t'kesh? Lule vjollëce. Lule vjollëce. Po? Që edhe emrin e ki vjollëce? Po. Qëfar arome do t'kesh që t'ashti? Lule vjollëce. Me qatë aromën e vetë. Me atë aromën e vetë. Jurujt zoti. Falim di. E ti zonë? Këtë mirë. Edhe unë lule vjollëce, am pasë këtë që ka jam. Me aromën e vjollëce. Sa e të gjithë dhëtë mirë. E këtë nërvëzosh me vjollëcen, a i më shërë ka një lullës. Po ju, si më shëjse kam qikë. Kalon i mirë gjithë dhëtë mirë urime festa. Falim ndirit edhe juve. A i më fësë edhe pytja jo nësot nëse do t'eshi një lule, cëla lule do t'jesh edhe farë arome do t'kesh? Lull drëndafili. Lull drëndafili, e farë arome? Aroma ma e mira që është. Aroma ma e mira që është? Po. Drëndafili koq apo i bardha fare? Drëndafili koq. Drashuri. Drashuri.
Ta hoxë e vlenë. Uri me vitin e ri. Të dua shumë. Që lule, cëla lule do t'jesh edhe fanë arome do t'kesh? Ua, loj, 30 fillë, shabo. 30 fillë, fanë gjyre. Qëfare po thu që kemë gjyre? E kuqe. Qëfare dush. Babi drëna fillë. A i kishe përqaf babin? Se kjo me thejë razë, kishe kutu. Tri atë më shimë përqaf. E, trujt zoti, urime vitin e ri, kalofshit shumë as mirë ti. Faleminderit. Dhe pyetja jonë e sotit është, nëse do jeshe lule, cila lule do jeshe dhe çfarë arome do të kesh? Lula e grusteme. Dhe mire. Po cila është ajo? Cila? Cila është ajo lule? Lula me mira botë.